pas 7 ditëve në kampin veror të Gurmis, 40 pjesëmarrësit e programit Changemakers po i marrin certifikatat. Kur u a dha ato, Ministri Rinis Kujtim Gashi tha se ky organizim pati për qëllim të ndihmojë nxënësit të njihen sa më mirë mes vete, por edhe të përgatisin të rinjet të jenë më të aftë për punë. E në mënyrë edhe më interesante, se zyrtari kosovar këtë tha Brian Martalus, drejtori zyrës për zhvillimin ekonomik në USAID, që ndihmoi kampin. Ai dha një sqarim shtesë kur foli për leximin e librave. Arsye pse ne vendosëm të marrim pjesë është për shkak se të gjesh një punë dhe të qëndrosh mirë ekonomikisht nuk është vetëm leximi i librave, edhe pse është shumë e rëndësishme të lexohen librat. Ju lutem lexoni, mirë por gjithashtu e rëndësishme të bashkëveproni në mes vete. Në këtë kamp ishte përfshirë edhe një organizatë vendore. Përfaqësuesja e saj fillimisht u kujdes që emri i saj të mos ngatrohet me një kompani tjetër. Përfaqësoj organizatën KET, do me thonë nuk jemi ajo organizata për rrymë, po organizata që miret me arsim. Si do qoftë, ajo porositi pjesëmarrësit që përvojnë e marë të ndajnë me të tjerët. Programi ASET ka për qëllim me i zhvillu shkatësit e buta të nxënësit, të tinejgjerët, në mënyrë që ata me qenë matë punësushëm në tregun e punës. Në fund, u bëzotimi që kësi kampe do të mbahen edhe më.